Pra, jemi në ditën e 89. E 3 tetorit 1989, ditën kritike. Ju u lajmëruat në zyrën e Babovicit. Si rodhi? Po, faktikisht filloj me ato pyetjet e mundimshme të tyne që i kanë pas. Erë të asaru gjendja, dhe më thonë, unë fillova edhe unë që të ti thëmë që qka po da një për i meje. Edhe se aj me kërcënoj. Tha na, dijmë qka do me dhe e nëzit adhe unë në tërgu drejten. Se ko mujtë mu ligë e mas me... Po... Aj ka kërku bashkëpunim. Babovici. Që ju të bëni bashkëpunim? Po, unë e thash se pranoja të punë të pjesë. Edhe shko më thash qka ju një mojë një ju, unë jëmë shku për punë të mija, jëmë shku për... Po aj ka kërku, shë zakonisht që në migracion. E dije që ti do të atë nëzisje? Unë i thash ajo është punë e pishtë për mu. Po. Edhe aj ti jelë pa kërën. Aj u që dhe u kacafitëm. Aj në zori revolën? Ju kërcënaj? Fillimisht u përposht të me bje, po edhe unë ja ktheva, kështu që po ishke mbym disa shpulla. Dhe ishin shumë të shpejta. Aj gaboj rënë, sepse unë ishe i sportist atëherë. Kështu që e nëzori një revolle ishte magnum. Dhe unë kisha përvoj në gjudo shumë, sepse kisha ushtru edhe gjatë jetës si me kështu. Po, lujtëm mos aminin në zyre, së shtojnë. Dhe se... A ju plagos, ra për tokë? Po, ra për tokë pas një përleshje, që patëm disa sekundëshe. Disa sekundëshe? Sa krizë më u dëgjuan? Prafërsisht? Thojnë që jënë shkrep 6 plumba, une kur pjesërisht e kom pasë revolën e tindorë, dhe se është plagosë keqë. 6 plumba dhe pjesërisht revolën dorë? Po, sepse une preka revolën e ti ishte ty të anëzit, kur ja kapa. Dhe si duket e rëkë një, po e të bëllë i doli. Edhe nuk jam pishman. Po, si kur të mos që kështë i ka për revolën, për ngrejmë një hipotezë, kishë mujtë me zbrazaj në ju, a besoni që a i ka pas me vërtet po, për t'ju po, likuiduar? Po, sepse kur e pa që unë i ktheva shpullën, a i u acarua shfarë që a nëzori revolën dhe pat qëllim të keqë. Po ishte sekund që unë ja ka pa dorën edhe se plumë i parë e goditi tavolinën, si duke të tjertë disa pri thojnë dy e kanë goditë, si pas ekspertizës mjekësore që ja kanë qësë Suedisë, sepse gjukata suedezë është marrë me këtë rast, kërë më kanë arrestu atje, thonë që këtu e ka ka plume, edhe i ka dalë në kurezë. Nuk i dija jetonë, ka qenë i paralizuar në shoke poshtë, edhe nuk më vje kesë për atë punë. Pastaj ju, a si ju arratiset nga zyrja? A kishte tjerë për rreth, a u dëgjua? U dëgju një gurë zhvënalt në për zyrat për rreth, dhe se tavolinat, karikat e zyrave për rreth poshtë që levezen, dhe se e qela dritarën edhe dolar nga dritarja. Aj para prakisht e patë mshelë zyrën e vetë, sepse... Kur hyrën brenda, mbyllën nga brenda? Po, sepse hyshin njerëzit, për më konë shlirë me mu, ma shlirë kështë për më lujtë të mënë. Edhe arrita të dalë. Si nga dritarja? Kseva nga dritarja i shkon këtë gjanelt, po uvara, ka qenë ma shumë se 2 metra, ka ati përlec, kështu, në arrita të dalë. Qytetarët, disa dollen, punëtorët e supit, dollen të policisë, se këshërën për dritarja i pashë, dojë njofta, ata menuan që ajë më gjujti mu, ajë me ti plagosur, e kom një të bërtit të kërku ndimë, dhe se kom të leta faqja bardhë. Ju e betë një tërhekje, ka ishte tërhekje ju e i që e betë? E fillimisht dole në për shpëthuj se goti qendrë, se i ka vorezat të ortodokse. Dhe shkova ka burimin, dhe i tim të burimit aty, shumë i qetë kom qenë, nuk kom vrapu për moran sy, dhe se arrita të dalë t'i kapëm shpatit dhe kom hekë shumë keqë.
Pra se të kalojmë matutin, në atë kohë do më thonë më njëherë flitet që i tërë qytetit është rrethuar nga forcat policore. Pastaj ka pas edhe avion MiG, cilët kanë fluturuar sipri, dhe helikopter, si mu i jetë dole të kapësh bjeshkes mi gjithë këtë situatë, mi gjithë këtë vëzhgim të shpejt më brenda 10 minuta, pësa ka qenë? Ka qenë helikopteri, si duket aviacioni, kër është alarmu, kanë pas një kontakt për të kërku helikopter për te, për të qurë në spital, sepse met i plagosur. Dhe aty unë vetë i kom po, kur kanë orë dy aviona MiG, sepse në aviacionin ushtarak kom qenë në aviacion të armatimit, dhe më thonë, jo morë në ish Jugoslavi, kom qenë në Sombor edhe në Batajnica, kom shërbiju në aviacion. Ata erdhen, po ata nuk më ishin munol, sepse ishte të shpejtësia ty në shumë e madhe, unë ndalojsha kur migat, Iran një 4 heri stogut me rrëthin, rrëth, unë u kapa në shpat. Dhe se ka qenë tretë e turi, shumë i ftaft, edhe ka qenë. Por shkova në një bjeshk aty, pushova rrugës pak, në të tërë shumica prej dëbonëve, prej barive. Bjeshkatarve. Po, bjeshkatarve, zhdirgjen, poshtë, sepse ftaft, atje o bjeshka jo në e ftaft. Takove dike? Po, shkova të një kusheri, edhe aty shpetova pa ungri. Sa ko qëndruat aty? Aty qëndruva një natë, dhe se i nërova teshat. Nuk flajtë, absolut. Ishte një natë e zërshme dhe se i thash aty në kushërive, unë e kom ikë nga protestat sepse panë që unë është edhe i thash që jënë të mlijek milicia. Ma thash kunë, më flajtë të tërkunë. Dhe kurër natë i heret në mëngjes, më qoj në 6 ora një kushërinë. Tha, nësër, tha, Baboviqin e kishin qurë shpital, vetë gjallë që ishte, e mora vesh që e kanë kuptu në përmes radios, Elshova, Corovodën, edhe emsyva Sërbinë.